الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والمصلحين والصلاة والسلام على خير من صلى وصام وطاف ببيت الحرام نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين رضوان الله عليهم أجمعين. Allahun Teala falenderoj, prej Allahut falje dhe ndihmë kërkoj. Salavat dhe salam mbi krijesën më të mirë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dërgoj, mbi familjen e tij të bekuar, shokët e tij të nderuar, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekun në rrugën e tij deri në ditën e fundit. Edhe sot me lehen Allah do të vazhdojnë me shpjegu librin Riyadus Salihin, dhe kemi arritur të një kapitull që ka të bëjë me meditimin krijimtarinë e Allahut rreth zhdukjes të kësaj bote, trishtimit të ahiretit, gjendjes së njerëzve, karshi dunjas dhe ahiretit, rreth pakujdesis dhe gafletit që i kof njerëzit, pastrimit shpirtit dhe rreth meditimit në Allahun Azza wa Jalla. Nevoju gjithë këtë kapitull e ka mërtu me gjithë këto tema që për së cilin prej tynë do doheshin një gjerata të tëra me folë, por i ka mërtu shkurtimisht në këtë kapitull. Dhe nuk ka përmend, është prej kapitujve të pakt, që nuk ka përmend asë një hadith, por vetëm disa ajete për me folë rrëth këtyre temave. Pa dyshim se prej obligime më të mëdhaja është meditimin krijimtarinë Allahut Dhul Gjelal. Sepse kja afrën njerën me njoftë krijusën e vetë, sa madhështor është, e njohja krijusët pastaj e shtynë në adhurim dhe përkushtim dhe Allahut Azza wa Jalla. Allah Azza wa Jalla thëtë, Qul innema u'idhukum bi wahide, thuaj, ju them të bëni një gjë, entequlu lillahi mathna wa thulatha wa furada, thumma tatafakkarun. Mund ngrit një nga një, ose dy nga dy, ose grupe, e pastaj në madhështin e Zotit me mendu. Krijimtarinë e Allahut Azza wa Jalla i ju me mendu. Andaj ky ajet na bën obligim meditimin krijimtarinë e Allahut, dhe na bën qartë me ditë realitetin pse na ardhëm në këtë botë. Pa dyshim se njëri do t'i bëj tri pyetje vetes, pse gjendet këtë botë, nga ka ardhë, për çka është dhe ku ka me shku. Rrugtimin këtë botë, disa dietarë e ngjasojnë me rrugtimin e njërit me aeroplanë. Nëse ullë është ofër një njerët në aeroplanë dhe e vetë nga erdhe, nëse nuk e din, shumë që ditësh. Pse je në aeroplanë, a për thëtë zdi, ku ki me shku, nuk di, a do këtë shumë e që ditësh me këpunë. Nëse se din qëllimin e ultimi tina, pa dëshim sa që di e madhe. Edhe nështë e shumë habit, e nështë edhe kishëm shkru, e nështë edhe kishëm përdorë, si rast skandalës që në ka ndonë njetë me javë rëfy njerëzve, por fatkesisht kjo është realiteti një pjesët madhët njerëzve që nuk e din qëllimin pëse e në ardhë këtë botë. Dhe pastaj kjo i shpije me mendu se kjo botë është e përhershme. Dhe shumë herë kur flasëm për vdekjen, me në herë thonë më sfolë për vdekje, dhe frigohen prej saj. Të ndërum, vëllezër, ndash folëm për vdekje, ndash nuk folëm për ta. Aja vjen dhe as nuk afrohet nëse folëm për ta, e as nuk largohet nëse nuk folëm për ta. Por i menqër është, si që të për nga mejrë, së në lanë, së në kejës i menqër është ajë person që punën për akhiret, e din qëllimin pse ka ardhë në këtë botë. Pastaj disa djetarë kërë flasën për jetën, thonë se prej tynë u Hasan el Basriju, jeta është disa ditë.
dhe sa herë shkon një ditë të largohet një pjesë prej teje. Çdo ditë shkurtohet ymri jonë, çdo ditë afrohu më nga të vdekjes dhe çdo ditë mundësia për me bu mirë në ngushtohet. Për shambull, nëse dje jena falë, këna agjeru, këna bu dhekër e kështu më radhë, e këna falendëru Allahën, maje ditë nuk vjenë, nuk jena më mundësi me bu edhe një dje. Andaj më mundu sa ma shumë me kuptu realitetin e kësoj bote, se jena të shkun në të sosur, në të hargjitun, edhe ju në të kërnë ndërten e sajna. Pastaj kjo autor thotë, se shkujdesja njerëzve karshi qëllimit, krijimit, do t'ju kushtoj shumë, qoftë në jetën e kësoj bote, qoftë edhe në botën tjetër, siç thotë Allahu Azza wa Jall, wa man a'rada an dhikri, fa inna lahu ma'ishatan danka, wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Ata që ja kthejnë shpinën udhëzimit Allahut, që nuk punojnë me Kur'an dhe Sunet, në jetën e kësoj bote kanë me pas shumë të vështirë, qoftë në aspektin e sprovave të ndryshme, qoftë në aspektin e qetësisë shpirtërore, qoftë në aspektin e lumturisë, rahatisë, dhe në botën tjetër thotë kena mi rinxhallë të verbër. Pra në botën tjetër shumë a shumë kena mi dënu. Prej dënimeve është që nuk ka me pa. Kur besimtarët e shohin Allahun në ditën e gjykimit, këta njerëz që ja kanë kthy shpinën udhëzimit të Allahut në këtë botë, Kur'anit dhe Sunetit, në botën tjetër do të jenë të privuar me pa Allahun Azza wa Jall. A ka dënim më të madh për njerën se sa mos me pa krijuesin e vet? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju thashte shokëve të vet, inë kom së të romë në rabbe kom kema të romë në lejle të libedra, ju këni me pa Allahun, kujdestarin e ju, Zotin e ju, ashtu që sheshini hanën e plot në ditë 14-she, kur nuk ka në qilë re, kur nuk ka në do një penges, që shiet hanën e plot, ashtu të të këni me pa Allahun. Andaj një njeri që është largë të udhëzimit Allahot, nuk ka mundësi me pa Zotin. Do tjetë i verber, e pastaj do të thotë, si që tëtë Allah i përshkruun fjallët e ti, kale li me hasharteni e ama, vë këtë kënë të besira, thotë, o Zotë, pëse më kërin gjallë të verber, unë kam po në dunja, kam po si, kale këdhali ke etet ke ajetuna, fenesite ha, vë këdhali ke li jome të nësa, thotë, qështu Allah të i bike ajetet e tina, të ka sillë Kur'anin dhe Sunetin. Po ti len harres, nuk u mërshë me to, edhe kështu në aty të harrojnë. Andaj ju rastisht Allah Azza wa Jall ju drejtohet besimtarve duke ju thonë, ja e ju helledhina amenu të tëkullah, o ju që keni besu, keni frikë Allahun, o lë të ndhur nëfsu ma qëtë dëmet li gadë, dhe të këshyrë se cili prej juve, që ka po përgadit nëjstra për takimin me Allahun. وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا ذَكَرِي فِرِيقَ اللَّهِ سَأَلَ اللَّهُ يُشَكِّ كَرِيتْ شَكَابَنِ يُوَجْغَنْ كَرِيتْ شَكَابَنِ عندي جندي بسم تارت وش سمندو تصام شو مبو بنت ميرا نيتنك صيبوتة إيش فردزن أي أتوش أفركشمة بنيجيت شوش أفريتشمة Kër e pytin për jambejnën sallallahu alaihi sallam sahabit për gjenetin, thët për jambejri Allahot, ma la ajnun në rëet, wa la udhunun në sëmjat, wa la khatar ala balil beshar. Dishka thët në gjenet ka qka syni kur s'ka pa, e as vejshi kur s'ka ndëgju, e as mendja kur s'ka shku. Kër e kujtej që të hadith edhe kujtej gjendjen tonë, ka nëherë mendoj se nuk jena që besojna bashkë që shdohet, se më bu me beson që në gjenet, ka që ka syni prej të mira, kur s'ka pa, as mendja si ka shku kujt, as nuk ka dëgju diska t'il, për një me kishëm punu ma shumë që shkanë punu të parë tonë. Ku, pse pëthëm këta, ku po bazohëm, nëse i thuhën ndo njonit prej neve, nëse sonë të falë shnatën, i falë të rekate, edhe e falë vetërin 3, 11 rekate.
nëse falesh, në mëngjes kanë më të orë 8 milion euro. A kish pas në një prej neve qëtë që si shfalë? 8 milion euro e kinë mëngjes. Edhe falesh, nësa batë ti bimë pare. Tanë edhe të nesërit që ashtu edhe të nesërit. Nëse falesh një, mas një muje, kemi marë 8 miliard. A e kishe lonë në herë? Kur? E pse s'po punojna për gjenet, milionat e miliardat ka shi gjenetit absolutisht nuk janë gjo. Për nga mërë, sëse më thëtë dhe veni, ku lihet shtogën në gjenet, që i venë së është i madhë, është maj mirë se krejt dunjoje që ka posë në ta. Prejri, kur ka shenë Ademi a.s. e deri të pupujt e fundit, mbretnit mdhaja, romake, persiane, kineze, mongole, tatare, që ka pas shtete, shtete që janë sët, krejt që të pasuni, nuk bojnë so veni ku rren shtaga. Më bo me besuna që shtu. A këshëm diskutu, a më që më fol natën ajo. A këshëm diskutu me fol farzin gjamia, po ja. A këshëm diskutu me fol me dhanë për hirtë Allahot, apo ja. Wallahi, si këshëm diskutu. Për nga mërë, sasëm ka thonë, me loj këtë lypin të tukë, me zhlise kur folit për fej, neja, kur folit për fej, si këja jonja. Ne për gjamia, dhe si t'i gjojnë, mbledhen ato, dhe e rrëthojnë ata njerës, dhe i riso e mbrinë qëllin. Qështë të thotë, për nga mërë, sënë Allah, sënëm. Më bu me i thonë, në gjamin e Fushkosovës, në ditën e morte, ka më ardhë një melek, kene me po krejtë, ju është shumë vesh një. A kishë pas mundësi me në nëzonë? Ju në gjami, pasë në Fushkosovë, pe kejtë dënjas, kishën rezervu aeroplona më ardhë me këshyrë. Po pse na nuk vina, se vallohe, po mdo këtë po dyshojnë në fjallë të pejnë mërët, së në loqë, nuk i kena si mi pa. Nuk i kena se Ebu Bekri, që i ka thonë, kur pejgamberi sasem është ngrit një sra dhe miraj, i në shku kur e ishtë me shfridzu një farloj pabesi e ty në mdaj mishti një far mëspajtimi mes Ebu Bekri të dhe pejgamberi sasem. Dhe i thonë, shuku jutë po thotë se mrena natës o shku në qiej. Aja besën këto, e Bubekri endë se kishtë taku për nga mejë nësësëm, dhe asë nuk kishtë një kurgjë prej tina. Dhe i thëtë e Bubekri kurejshve, thëtë po besoj se gjdo natë pizbret prej qilët, e së po besoj se një natë për mërë në qilë. Që kjo pro besëmtare. Kur tjena qështu, pasaj edhe jetë a jonë, ingjason jetës të parëve të ndërshëm, qofë në adhurim, qofë në përkushtim, qofë në sjellje, qofë një avdoshtë mire njerëzve e kështë më rallë. Po mungesa e besimit dhe mashtrimi pas kësaj bote, në ka bërë subhanë Allah që i argani shpesher me konë majran se imani jonë, s'kena forcë me largu i arganën, me ungrit me u falë, për shak se imani nuk është më regon. Andaj vëllazni një njerë që e di për çka në këtë botë, është për më adhuru dhe nuk e adhuron Allahun Azza wa Jall, është e kot, çdo sekond që bën është kundër atij Allahun e rrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur folte për ata që e përmen Allahun dhe ata për, që nuk e përmen Allahun, thoshte mathalu alladhi yadhkuru Allaha wa alladhi la yadhkuruhu ka mathali al-hayy wal-mayyit. Shembulli atij që e përmen Allahun dhe i ati që nuk e përmen Allahun është si kur së shambli i gjallit dhe i dëvdeknet. Ako në i dobi prej deknet? Jo, dobi ko prej gjallit. Në moment që vdek, edhe nëse ki bab, edhe nëse ki nan, edhe nëse ki gru, edhe nëse është fmi, me thonë hajde dhe një natë, merë nërë jargën flejmet, nuk e bënat pun. Jo, pëse nuk e dënë? E dënë, e dhimet, po ma nuk o i gjallit. Edhe frigohesh, ndërështë të trishtohesh, ose me thonë, po hinë dhej me babën. E bënaj ko shko? Jo, shko në nëshën babën, dhej këthejet e shpia, edhe kryhet kje punë. Andaj me marë pak ma sërizisht qëllimin pëse i në ardhë. Allahu në ruit me në gjasu dë vdekneve, me hargju frym të kohët në dunja, sa aj që ka vdek nuk bën ma dheker,
kështu është ai që i gjallë që nuk e përmend më Allahun Azza wa Jalla. Aja tjetër që autori ka përmend këtë libër është fjallë Allahot Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Në krijimin e qijeve dhe tokës, ndryrimin e natës dhe ditës, ka argumentet mjaftueshme për krejt ata që duhen me mendu. Allah Azza wa Jall e ka bo krijimin e qijeve bi ghajri amedin të raunaha, pa shtylla, a nuk pishihni, a nuk mjafton kjo me meditu se sa është Allah Dhul Jalal, i fuqishëm dhe sa ka mundësi me bo që ka dënë. Subhanallah, na nuk mujna me bën një gjami si kja, pa i bën 20 shtylla rrëth rrëth. Dhe Allahu gjithë këtë qilë e ka bo dhe asë një shtyllë në të nuk e shumë. Kështu naftën Allahu me në meditim. Pas të i thëtë ndërimin e natës dhe ditës. Para pak minutash, një orë apo dy, së cili prej neve, këtë dëshmitar që nata dhe këtë dëshmitar që ishte ditë, ku mbet ditë atash? Tash jena ora 7, para 3 ore këtë, ditë ku mbet, dhe pas pak ore, 10 ore, 11 ore, vjen mëngjesi, ku mbet nata? Allahu na sfidon çdo ditë me na tregu, se qysh ngjall dhe vdek. Dita i ngjalljes dhe nata i ngjall vdekjes. Për e këtu për nga mbejre sër Allah, se më thashtë, se gjumi është gjysma e vdekjes. Andaj edhe në gjumë që e bujna, është diçka që se percepton mendja njerit, ku që ndrenë shpirti ku njerit flen, procedura që është flen, kërejt këtu janë për më meditu. Ose dhe atë kur delë shpirti prej trupit, ku mbet shpirti, pse më ajë nuk funksionon kur gjënë trup. Krejt këto janë shambu që Allahu naftan me meditu. Qysh Allahu e në gjallë dimnin në pramverë, e gjelbran krejt të ashtë që jena në kone dimnit, krejt natyren e ka tharë, në pramverë krejt e gjelbran, që ashtu Allahu në gjallë njerëzit pas vdekjes, është qadir ala kulli shej, ka mundësi me bua që ka dënë, el emra indehu bejnë kafi ma nënë të indjetartë, krejt qështje të ka Allahot që ndrën mes dy shkronjave, mes bës edhe bës, kur ti thot bëhu, ajo bëhet. Shikë është Allahot, zauzen, andaj meditimin krim të rinë Allahot, e dërgën njeri në adhurim. Pësa përmenë Allahot këta jetë thot, dhe ata që morën mësim prej meditimit, ju krejt se ka njerës që studiojnë fiziken, por Allahot në rujtë mendojnë që është kriju vetë vetiju, ose studiojnë geografin, ose studiojnë biologjin, edhe pse din se krejt krijesat janë një organizm, që alidon se është vesh një krijus, por nuk dojnë me besu Allahun Dhul Gjelal. Allahu nuk po fletë për këta, po fletë për ata që meditojnë dhe meditimi i dërgën në adhurim. E posa e përmenë këta jetët, e ledhine jedhë kurun Allah e qiyamen, wa qu'uda, wa ala gjenubihim. Ata që meditojnë si gjdohet në krim të rinë, Allahot jenë që e përmenin Allahon kam, e përmenin Allahon ull, edhe përmenin Allahon rat, o e të thëkërune fi khalkis së mëvati vë lërdë, dhe meditojnë gjatë në krimin e qeve dhe tukës, Rabbena ma khalqte hadha batila, subhanaka thëkina hadha bënar, thojnë o Allah nuk e kriju këtë gjithësi për sëkoti këtë jetë, na falë Zot dhe na mbroj prej dënimit të zjarrit. Wallahi vllazni, Allahu pi përshkruan besimtarët e parë, besimtarët e mirë që përmenin shumë Allahun. En kam tuaj që përmenin ratë, përmenin ul dhe kanë herë menaj me pas të zbrit Kur'anin që të kohë qysh na kish përshkruan. Ata që i bortin telefonën kam ul e ratë. Dhe harrojnë me meditën Allah. Zotin a falë që po thëmë kështu, po që kja gjendje e shumitës son. Një prej djetarëve thështë, kur u dalë telefonin, e kum kuptu pëse sahabët kanë qenë aqë shumë të lidhën me Kur'anin.
Sa atë që konë gjithë gjë interesant për ta, se që është interesant për një pjesë të madhë të njerëzve që e shpërdorojnë telefonin, jo e përdorojnë, po e lodhim të e përdoru me urë tëra dhe së krejt aje që e përdorojnë shumicën e rasta, e veçanërisht të një rinia do tjetë argument këndra tyna për shkakt shikimit e dëgjimit e shkrimit haram Allahun arujt. Andaj, shfrytëzimi i kohës ku nuk dënë Allahu Azza wa Jall është prej dënimeve më të mëdha që Zoti ja bën njerën këtë botë. Qysh me ditë na se a është Allahu i kënaqur me neve, pa dëshim se duke e vlerësu vetën çdo ditë, qysh jena karshi adhurimit, qysh jena karshi urdhrit dhe ndalesës, a jena ato ku Allahu dënë, a jena ato ku alargon prej ati vene ku Allahu nuk dënë, kërejt këtu me i pasë parasysh, sepse qysh kena jetu, kena me vdek. Dhe qysh kena me vdek, kena morin gjallë. Andaj është qudi prej shumë prej neve, që me ndojnë me krejt gjënohët që i bujna, a pet me ndojnë sa Allahu ka më na falë. Ibn Qayyimi, rahimahullah, këmë përmen 10 herë, por është shumë me rëndësime përmen këtë fjallë ti, thëtë habit biri ademit, për njerën e ka fjallën, thëtë qysh me nënë se Allahu ka me falë, tu rebelun dhe ti. Ndërso babën e ti ademin a.s. për një gjuna e ka largu pej gjenetit. Është për muhabit. Kjo bëhet për shumë shkashe. Një prej ty në është se menojnë se gjenetit është shumë i lirë. Me të thonë, e kom njët me ble Prishtinën, so por e ki kom njët 2 euro gjysh. Mi thonë dikujna, që ka menën për ty se je i që mendën? Thotë që kë, veç ka lujtë edhe po fletë pa lidhje. Më bë marë në sahabët, e të partë djetarë, më na po që ka bujna, për me më rritë gjenetën, thënë që të thëtë që ta ju më budalë. Po më nëjnë me hinë gjenet, që shtu me ka 2 euro gjysh me ble Prishtinën, zëtë falëna. Bekije ibn Makhled, një prej djetarët mëjtë të ndëllusit, Spanis të sëdme, thuat për ta që gjdo dit i ka falë 100 rekate në file, përveç farzëm. Gjdo nat e ka ledzu Kuranën krejt në maznate. Edhe gjdo dit ka agjeru. Ka morë pjesën 72 beteja kundra ju besimtarve. E ka shkru një liber 150.000 hadithën të që i kam letë. Nuk ka hypë kur mbi kafsh në kërkimin e dijes. Prej Spanjës, ka shku në Irak, në Bagdad, Sodet, në Kom. Thëtë në shumicën e kohës e ka bo zbath. Më bo që kënë njerë, më në gjallë, më na po që bojnë asët për Allahën, thëtë që ta për gjenet, Zotin arojtë. Andaj vlasni, qaj Zotë që e konë këtynë, vështë edhe në këtonën. Edhe qaj Koran që e konë këtynë, vë i ka bo të mirë, është edhe në këtonën. Edhe krejt haditet për më bëtë mirë, jenë të rujtë në mujnë më bëtë mirë. Kur ma letë se këna pas, po mështë menojna që neve në farënyre, ka më në ushtru të piju i kushë edhe hajde në gjenet, qka dhe që ke bëtë të i falen. Jo për Zotin, kështu së bëmë me mëndu, kjo me ndimi kesh për Allah. Do mujnë me thonë, po mirë hojgjë Allah falë krejt me katët. Ashtë Rahman, Rahim, kështu më radhë, emrat Allah, falësi, mëshirusi, mëshirëbërësi. Na nuk dojna me ja ndërprej kërkujna lidhjen me Zotit. E asë me ja ndalë shpresën prej Zotit, runa Zot prej kësaj. Po po dojna me vedisu vetën edhe juve, se ju me kuptu të bojë gjënat, falë Zotit. Allah thëtë gafir u dhëmë, qabilu të ubë, shëdidu le qabë. Umejrë radiallahu anhu është u shku një njeri që e ka keq kuptu faljen dhe i ka thonë o prisi besëmtarve, unë po bëj gjuna se Allah gafirë dhe i falë gjunahat, edhe pranën pëndimin. Edhe në olit që të, thotë umejrë e vazhdo, që është vazhdo në jetit, shëdid u lajkab, kur dënën të sakatanë. Ajkab, shëdid u lajkab, dënën të lotë të dënu. Umejrë thëtë, kë nuk vlenë për ata që bujnë gjuna, për ata që pëndohen për gjunahet,
e prej pendimit o mu largu prej gjunohet. Andaj ju me kuptu adhurimin e Allahut, në shtrimin ndaj ti, hymjen gjenet të bo gjunohet. Kjo nuk është konform kuptimit Allahut. Sa Allahu nuk ka zbrit Kur'an më nashtin gjunohet. E asë nuk ka dërgu pejgamber më nalon me bo gjunohet, po ka dërgu Kur'an më na tregu të vërtetën prej kotës, më na tregu dënimin e shpërblimin për ata që bojnë keqë e mirë, dhe ka dërgu pejgamber me kallëzu praktikisht qysh duhet me konë. Ebu Bekri Vllazni ka ditë më mirë se na se Allahu falë edhe mëshiron, edhe Umejre, edhe i kanë kuptu emrat e Allahut më mirë se na, edhe i ka përgëzu pejgamberi sasë me xhenet, ka thonë ti je në xhenet, ti je në xhenet, po kje nuk i ka shty me thonë, na jena të sigurt, pra po vazhdojnë, edhe nëse bujnë a gjunohë, na kena të sigurt xhenetin, jo për kundrazi. Po ashtu, më na thonë neve një pes njerëz, ne jistra për shumë në Saba, me thonë, më të shkru të kumë po anër, ishe në xhenet. Baja gjithë buhet shefi dhe i bënë screenshot të ato dhe i shpërndonë që po mshojnë njerëz në xhenet. Edhe fillon me të hikë vetë janë shefë se ti edhe xheneti saglam u kry. Atë partë tonë i ka thonë Ebu Bekri ti e në xhenet, a i nuk e ka marë këto mu lavdhu, për kundrazi i ka thonë nëse i thëtë o zëtë ti shakon pëmë më hongër kafshët e mësë më ndalë ty për para, pe i frigës të madhë të allatë. Ose Omerit i ka thonë jenë xhenet, po pe i frigës të madhë të allatë. Ka thonë se një zotë rrët prej qilë dhe thëtë krejt njerëz jenë gjenet, veç njëse, kisha thonë qaj që se jëmënë. Që ka që shumë jënë tutë, edhe pse jënë konë të sigurët, na heq nuk jena të sigurët edhe heq tutëm. Subhanë Allah nuk e di pse gjithë kë gaflet kë shkujdes i madhë. Djetarë thonë, kur shkujdesët njerët të talë ndaj adhurimit, o shaj shumë e ronë për ta, sepse Allahu për ata që jënë të shkujdesun, ka zbrit dhe ajetet tashpëra, prej ty në fjallë Allahot, u ale qëd dhe ra'na li gjehenneme, këthirën minë lë gjinni më në insë, këna përgadit për gjehnemin, shumë njerëz edhe gjinë, lehum kulubu la jefqahu në biha, kanë zemra, po me zemra të ty në nuk kuptojnë, ledzaj ajetet, kaldzaj hadithet, falje për fejë, Amo bash heqë si avlen, valahum ajunu, le ajum siru në biha, kanë sy e shojnë gjithë ditë qilën e tokën e natën e ditën e gjumën e krejt i përjetojnë, amo heqë si avlen, valahum adhanu, le ajes me unë në biha, gjithë ditë ninë që vdish dikush e u bu kja, u bu aja, heqë nuk kujdesën ata, thëtë ula i kekel e në ami, belhum e ndalë. Allahu këtyne njerëzë pja thëtë ju jene si kafshtë. Ma dje matë këshi se kafshtë. Ula i ke humë lëga filon, këta jenë ata që jenë shkujdesën. Haruna, zëtë për shkujdesës, prej adhurimet Allahot, kështu piqunë Allahot, të shkujdesën ata që nuk i marën mësimit e Zotit. Vllazni, shumë prej neve, me 10 vjetë adhurojnë Allahon, me 10 herë, 100 herë, këna dëgju derëse, e këna marë pjesë, me zhlise, por ka plet gjunohë që s'kena arrit me ilan. Pse kem problemi i shpresës pavel? Hajtë se bëhet mirë, inshallah, ku më regullu, dhe të bëj, edhe më mbyllë krejt problemi jonë me qëtu tri lëj perde që i këna vendosë mes nejeve edhe njerëzve. Wallahi, me di që Allah Azza wa Jall kam të amorë shpirtin nejështra, ishë mundu për gjithë sen që e ke bo, fort mu pëndu. Po asë ne e stra nuk e kena të sigur që jetojna. Zgudzan kërkush tash me bo bejmë e thonë, unë e kumë jetu edhe ne e stra. Së se din, na shta sante, pa dalë heqë për gjamis, e jepë amanetin edhe delë për kësaj bote. Andaj me mundu me i marë këto ajete, që na dërgojnë në shtrim dhe Allahot ma seriosisht. Most seriositeti është problemi kryesur që në ka plunë në kohën që jetojna. Mënë me thonë, dikosh po jenë do njerë që heqë bres për javnim për fejë, për luftojnë fejën, për kundeshtojnë fejën,
pjarmicojnë muslimant, po bojnë këto ato prej gjunaha, pa dashtë mu detaju, na ju thojnë a shkurt, ata nuk e kanë sunim gjenetin. Sigur se me pas një ndonjone prej neve sunim, mu registru në Oxford, për shumë në fakultetin më të njohën në botë, edhe mi thonë që provime ko gja serios do të me mësu, a i marë së tu, po mëse nana së të mësu, e gjysha së po mësën, së po mësën jasën. Me qëtë logik, a pranu ataj në Oxford, mëse pikëshyrë nanën e gjyshën e kujshi që po bojnë, pa dyshëm se jo. Kështu është e njerë që sënën me shku në gjenet, edhe i këshyrë ata të gjehne me qenë të bu, po e se kon jetë u në morë në gjenet. A i tashon Zotin e shkon bën pun të pesta, krenuhet të e përhap të keqen, nëse kena shemboj ata. Konkurent këne kena për në gjenet, e Bubekrën, e Omerën, e Uthmanin, po të ledzojna pak të këshyrëm që kam bubre që ata njerës për jetën e vetë. Nëse ledzojna një liber është e përkëthynë në matin në gjuhën Shqipe, quhet fragmente nga jetë e sahabëve. Edhe i lexojna historitë e sahabëve radiallahu anhum, kur e kryjna librin e morëm edhe shkryjna historinë tonë. Edhe e futëm në mes librit. Mas do vjetë e morëm edhe njerë me lexojnë që prej historisë edhe ti që ke bu. Kur e lexojnë që knej që kam bu, edhe këta knej, edhe lexojnë që ke bu ti dvje morë. Së nuk përmenë, që këna bu na, po, thërke zonë për më falë, pritë isha me shku më falë, të isha hajtë të shpia se fteftë. A patë nëj sahabë që e kalonë nëj herë në mozën me gjëmatë, ose i pengën vejre sërë Allah e sëllëm, jo s'ka. Qëta, pra së pasën nëmë. A ki nëj argument hëgjë, pletë. Krejtë jetën e pengën vejre, sëse mërën edhe le dëzënë. Dhe vesh një rast, të regëni që u falë vetë, në farës në shpi, unë e kur më dërës jepë. Shko mënë që? Kur s'ka ndodhë këtë punë? Andaj nëse shqyky për amësën, që është duhet me konë, do me vepru në zni. Mësë veprimi jonë, nuk arsvetuhun për Allah, dhëllë gjelalë. Në mëjna me thonë që unë jëmë konë i latë, edhe këmë punu, edhe jëmë konë pak i ftaftë, edhe këto edhe ato. Po kur e shën i plak 80 vjetë që vjenë gjamin sabah pa problem, krejt arsye të binë. Shaj është ma i ledhë që ti. Shumica e pleqve flajnë pas flajnë, flajnë sytë për trupi së pushën. Një 5-6 herë do të më ngritë natën. Ju delë gjumë i letë, po apet vjenë e falë sabah. Qështja këna thonë disa herë, në dhurime në këtë qështje trupore. Një prej sahabëve ka qenë i verber, nuk ka pa. I ka thonë i dërgun e Zotit, a po mund të si një njëri më ma bu, me ordhë më po në shpi, ose hajde falë ma një namaz, në shpi ta marë venë folje që ta. Tho të thëpë nga mërë, së sënëm, inshallah vi. Pas ta je pyt, e ndë gjenë e zonin, tho të po i dërgun e Zotit, tho të nuk gjej arsye për ty. Edhe pse i verber nuk ka arsye për ty. Së qëka është e zonë, vlasni? Prej fjallën e zonë është hajan e sala, hajt një namaz. Pastaj hajan e lfela, hajt një në shpetim. Nëse së qëka namaz, nuk po dhe shpetim. Edhe qëka që? Me qëto dy kuptime e shë realitetin tënë. Apo thëtë më e zini, hajan e sala, hajt një namaz. Penin, tani pëtët hajen në fele, hajen në shpetim së pashkon, ti vetë me dëshirë pëthozat, unë zdo gjenet. Nuk përdu me pështu, që kjo është realitete, që na duhet me kuptu. Kërej që a thunë, po ja sunet, e ja ashtu, mire më fali, krejt këtë farlofen, në vërë kur gjështamin. Në momentin që na qesin drasat, e bjen dhe ju, e njëna kom të njerëzve të shkum, ato mos dëvynë heqë krejt, ato komente, ato ljetësina, që ti kanë thonë hëgjëllore, gjëmotët, hambo shefin dë njo. Vëllohi, vëllazni, qështja fesë, i në gjësën,
çështja është një smundje tronë që e ka njëri. Për shembull njëri që ka kancer, më thonë, përderi që të ku krajon paracetamol, kalen, kancer nuk mjekohet me paracetamol. Ja, ja, po, si, për kundrazi, nuk i bë kur gjatina, veç jashtën smujen. Po, do të më thonë qëre, djali mirë, kanceri, ka terapi të ranë. Ty kanë me të ra dhe flakt, edhe vetlat, edhe kime do pësu, edhe kime pos dhimët, edhe kështë më radhë, por do të me hinë kemja terapi me ju në shtru që sajna. Vesh të i kalëzu drejt, a i ka mundësi më mjeku. Jo të ja bëqefin ki kancer e grahim e paracetamol. Qështu shpesh herë dhe njerës për flasën për gjenet e për fejë, si kur gjeneti më koni ty në, mi thonë, më kom prune ju tja private me pos një ndërtes, Allah i bajage e këshyrë kanë kime shtia to, alë burri mire ja, edhe me pare. Pse kushi, më së pëmë bja nëjë të lashtë, nëjë problem, për gjenet të Allah, që sa heqë jotë, po mërë, kejtë këna me shumë gjenet. Allah është që dike, punë. Unë e habit në me këta njerës, që menojnë me vepru me gjenet zotit, ma letë se me koni t'yna. Për jam bërë, së sëmë thotë, inë sënët Allah i lëgalje. Vërtet lidhje me Allahun, është shtrejt, kushtën shumë nuk e lirë. Allahun a vedi soft e na përmi soft. Andaj dhikri përmendi Allah të lasni, është prej shkaqëf që e në gjallë zemrën. Allahu Azza wa Jalla thët, ja, juhe lëdhina aminu, la tulhikum amwalukum, ala uladukum an dhikrillah, wa meje fal dhalike, fa ulaike humul khasirun, o ju që kene besu, mos t'ju largën pasunia që kene, e asë fëmit prej përmendis të Allahot, prej jetesës për hirë të Allahot, e nëse bëne këta, Allahu kam ju shkatru. Ata që e harrojnë Allahun dhe mashtrohen prej dhanjes të Zotit, Allahu kam ju shkatru. Kërcënim i ashpër. Nuk po thëtë qërë të bësh adush se të fali, jo. Po thëtë shkatraj. Dënej edhe kërës zgudzo me vetë pëse. Vëllohi më në kopë Allahun krejtë që të qajna, krejtë njerëzën tokë. E më në ashtin gjehnem, zgudzo kush me thomë pëse. La ju salam me jef alu a hum ju salun. Allah së pyte që banë. Ata kanë më marë në pytje. Kush gudzonë Allah të me këthi fjallin. Thot për një mërë sësëm, kër ju më nisë, mas i këmë kanu shtatë porë që jetë, më ka thonë Gjibrili ecë për pjetë në takim me Allahun, thot ju më këthy e këmë këshyrë Gjibrilin, ishë bo si pupla e lakët. E ke po pupla kër logët prej frigës të Allahot. Edhe që pëse Gjibrili ka 600 pol anë, jo krasë që menojnë të shpesë dhe po jenë anë, anë që shë anë a djatë e majtë, krahë e djatë e majtë, jo që i kanë personifiku me lojkët si shpesë, ke nuk është ashtë, po i ka 600 pol anë, kërë shku të Allah dhe në gjelali, ka thonë, etë së nëllë se unë jam indalun që të prej frigës të madhe. Allah në arrujt ushtojnë qejtë dhe toka kur fletë Allah dhe me lojket binë sejgjde në sejgjde dhe thonë që ka tha Allah në gritën dhe thonë e thadë vërtejten. Kale lë haq. E që është njeri me nën, ka që i gundzim shumë me konë dhe jati që është pa fillim dhe pa mbarim. Allah në arrujt. Allah me thonë dikojna masë që kjo është kryetori Amerikës, matët mirë se qka me folë. Pse e din forcën e saj. Po qka është Amerika, qka është dunjoja krejtë kundra Allahot a Zogjën. Allah në falët e në mëshiroft. Po ashtu Allah a Zogjën thët, rijalun natul hihim të gjarëtun, wa la bejun am dhikrillah, wa iqamu salati, wa ita i zekah, burat mirë janë ata të cilët nuk i mashtron kurgjë prej kësoj bote në përmendjen e Allahut, të jetunit për hirë të Allahun. Janë ata që falin namazin e japin zakatin. Qëta janë ata që nuk i mashtron kurgjë. Po ashtë Allah thët, vë dhe kërinë Allah këthirën, vë dhe kërat, adële hu magfirët e u rizkën kërima,
وأجرا عظيما عطا شفرمان الله ضعتو شفرمان الله بس بركتا الله قبر قديت شبر بليمة ما تشتغل نك بطاطا عطا شهرين الله عطا شبوين جنوه يقرون جنوه أشياء شوين الله عطا قن مشبر بليمة كركون سقون سنة القرآن مشتغل بقوة عطا شيئتوين فرهير الله Pastaj Allahu ja vjen vdekjen për hir tina dhe rinxhallën grupin e njerëzve që kanë jetuar për hir të Allahut pejgamberëve, ata janë inshallah i shpërblyer. Prokret këto gjona që pe përmendëm me 10 ajete, një gjë e aludojnë, që na me jetuar për hir të Zotit, për çdo sekond që jetojmë, na kena me dhënë llogari. Njëri ka më thonë dit mali hadha al-kitab لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلى أحصاها شكاشت كاليبر سبسالان فوغل أستمالة ويسا بسكا برشكرو شو شكنا بو كريت شكنا بو سون كريت شكا بو كما دول نديتنا جكيمت أحصاها أشتا من دينيا كاكا كشير حرام بيانا دن دينيا اكناسيست حرامت كاكا برغيو بنيرز دن دينيا وتبلشيمت Ka ecën haram edhe ndjenja ecës në haram janë. Krejt kanë me ardhë. Jo me jetihim thërde. Kur t'i shkojnë Allahot një ka një. Para mëna 50.000 vjetë Allahot soj bjen këtë. Kështu. Një statistikë 1.6 triljard vjetë i bjen. Që t'ka me zëllët me vjetë të unë andita e gjykimit. Por gjithë dhe sekuencë që shtojnë këta slow motion, ka dalë dalë, ka me dalë atë. Qështë e ke bo? Subhanallah. Andaj nuk është që vesh hajt po jetojna, së së nashe zoti jo, Allah. Kështë jetën të i kuptu realitetin e provimit, se qështë ka mo vlerësu provimit, që edhe në shkrujnë kërë e keqit ato, edhe në presi, edhe presi që ke profesor për kështërgen. Edhe në e që ke haru, po të mungajken pëjna, vëllohi më në është në provim e konë shumë i sakt. E ju në provim është pytje qëka është atomi për shaman, të shkruun fletë për qëka ka qitë në nënë drejkë. Edhe pas taj thu, ja, unë jëmë përgjigjë, hojë përgjigjë që e shërë rezultatën, mas një allë. Qështu jëmë fletë njerës, Allah ka në kapru me jetu për ta, me adhuru, ata e që njëtën pashtë edhe thujnë që në akrytëm, Allah o falë shumë, me që ka që më barojnë. E nësëm Zotin më në mundësu me kuptu qëllimin e ardhës në këtë botë, qëllimin e Kuranit dhe Sunetit dhe me jetësu në jetën tonë, se Allah i gjithë fjallë që e thojna, e sienat sinqerën të, është këndra neve, gjithë dhe vej për të keshë që e bojna, është këndra neve, nuk në dohen ditën e gjukimit gjunohet, qysh nuk i dohen një njerët që shkën dhejtë e vejrë e skijat, As një njerit që ta shkën skim, nuk i dohet me morë qadrën për më rupin për nëzetet, kështë së në dohen gjënohet, në ditën kërë e takojnë Allahën, kështë jetën për Allahën, e kalën mirë në takim e Allahën, kështë jetën për dikën tjetër, me mësime dikuj tjetër, thëtë Allah shko mërë shpërblime prej ati që ke bu për ta, e që ke jetu për ta, të pas që ka me dhonë, e pa dyshim se i gjore asaj së kosh atje, E asë të s'kisha mërë prej tina, lësë Allahun më në falë dhe më në mëshiru, ditën kër të fotëm varë, ditën kër të jepëm shpirt, ditën kër të dalëm për Allah dhe lë gjelal, atë ditë kër njerëz ju afrohet djeli, së një plan dhe fotën në mështërësit më në djerës, diso dhe në gjojnja, diso dhe në themra, diso dhe në fëtë, Në zotën më në bo prej atyna që në fut në nëhije në arshë ti, a ditë ku s'ko hije pas hije s'të arshë ti, e në bashkon më njështë të parë në gjenet, sa vëllahi kena me i rao pishman për gjithë dhe sekund që kena bo në rebelim dhejtina. Nësë Allahën për vedisim, nësë Allahën për reflektim, kësaj që apithojna që apë dëgjojna, sa argument për ati nuk kena me thonë s'kena ditë, E asë nuk kena me thonë se s'kena mujtë, Allahën në ka dhonë mendje, që shu ka dhonë edhe tjerve. Ka njerës edhe në Kosovë, edhe në venin fushë Kosovë, insha Allah që kanë me mërim firdevës,
mos me kom prej tynë, sans dujnë, edhe nëse i bën miljardën këtë bot, kimi lanë, i e ordhë pa kurgjë, kimi dalë pa kurgjë për i kësoj bote, shaj që e finë që të pështilëm, kurgjë ma shumë, الله نفعت أنا مشرفت أنا بدي صفت أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم